Sara Hoxhën, që deri më tani të gjithë e njihnim si partneren e reperit Ledri Vula, do ta mbaj mend gjithashtu edhe si konkurrenten e Dancing with the Stars. Blogerja është një ndërhyjet e spektaklit të kërcimit, ku duket se që në fillim ka rrëmbyer zemrat e publikut dhe jo vetëm. Përkrahësit më të flak të Sarës janë familja e saj dhe sidomos Poem. Ndonëse shumë e vogël nuk e ndjek dot mami në skenë, asaj duket se nga shtëpia nuk i shpëton asnjë puntatë Dancing with the Stars. Së fundmi ka qenë Geraldina, mamaja e Ledrit, e cila ka ndarë një video të ëmbël të Poem, teksa ndiqte puntatën e mbrëmshme të show të kërcimit, dhe reagimi i saj është i mrekullueshëm. Poem i afrohet ekranit teksa Sara flet, duke e thirrur: "Sepse ishte shumë e vështirë, në fakt. Mami, ishte shumë e vështirë, duhet të aktroja dhe të kërcoja në një të kohë. Mami! Nuk e di se kumë ndoje. Megjithëse nata e parë rezultoi një sukses për të, Sara tregoi se nuk kishte dashur që partneri i saj Ledri të ishte prezant në publiku në studio, kjo pasi kishte patur tepër emocione dhe nuk donte akoma më shumë të tilla, duke patur edhe Ledri në publik, ndërsa mbrëmjen e djeshme padyshim nuk mungoi edhe Ledri për ta ndjekur live Sarën, teksa kjo e fundit ndau edhe një foto së bashku.